Edhe pse infektimi apo vdekshmëria për shkak të COVID-19 mbetet në nivelet e lartë, qeveria po bëhet gati për lehtësimin e masave. Tani që dimri po afron, kryeministri Edi Rama gjatë një takimi me bizneset vogla në Vlorë, tha se shumë shpejt do të njoftohet hapja e mjediseve të brëndshme të lokaleve. Sot do dali edhe joftimi i Ministrisë së Shëndetësisë për hapjen e brëndshme të lokaleve. Se Pa, është problem tani që fillon. Ka qenë situatë e vështirë. Fillon kjo koha më e ftohtë. Nëse si do të bëjmë respektuar masat. Po patjetër, patjetër. Do respektuar masat, se nuk është shaka COVID. Po, ka të drejtë. Kryeministri tha se çlirimi nga tatim fitimi dhe TVSH-ja e ndihmojnë biznesin e vogël. Gjëja më e rëndësishme që duhet të thënë për te i kësaj është që do shpëtoni nga çdo kontroll, inspektim, faturat, këto ato, dhe vetëm do monitorohet respekti për punonjësit, sigurimet qëndetësore, sigurimet shoqërore dhe kaq. Nga Vlora, kreu i qeverisë nuk i kurseu ironit për Partinë Demokratike. Dhe në Vlore kemi si ato hudrën që e rëmë aty për mos marrë në syshë.